Vlora tashmë është një nga destinacionet më të preferuara të producentit dhe regjisorit Petri Bozo, i cili ka të lidhur me këtë qytet shumë nga spektaklet e bukurisë. Në mikpritjen e miku të vjetër të Deliart, Zotit Shkëlqim Selami, grupi është akomoduar në Hotel Ambasador, mikpritës edhe i vajzave të Miss Globe në edicionin e 9, zhvilluar në vitin e 100 vjetorit të pavarësisë. Ndryshim nga viti 2012, nga veranda e Hotel Ambasador, deti duke i pa pengesën e ndërtimeve pa leje, duke i dhënë mundësinë bukuroshave të shijojnë të plot magjinë e pamjes së detit jonë. Kurioze, ato kanë mësuar më shumë për eventin botëror të Miss Globe 2012 që është zhvilluar në qytetin e pavarësisë. Një spektakël botëror që veshë ngjyrat e traditës shqiptare, ku fituesja e Miss Shqipëria, Kleoniki Deliorgji, u kurorëzua atë vit edhe Miss Globe. Të gjithë bashk kanë udhëtuar në retrospektivën e zhvillimit të eventit botëror, ku rreth 55 konkurente nga e gjithë bota kanë prekur turizmin dhe vendet e jashtëzakonshme që ofron breakdance-i jonit. Okay. Right before...
Peisazhi natyror i kërshetuar me atë historik. Qytetin e Florës, zonat rreth saj dhe Bregdeti i Jonit janë bërë mikpritës të bukuroshëve dhe stafit të Miss Shqipëria për 2 ditë me radhë. Stafi të Miss Shqipëria ishtë bashkangjitur edhe produksioni Maximus nga Prishtina. Blerdi Malushi dhe asistenti ti Ismail Goteni, së bashku me operatorin zyrtar të Miss Shqipëria për parim e macin, kanë patur mundësin të fokusojnë gërshetimin e bukurisë së vajzave me bukurinë e plazheve që gjende në bregdetin e Jonit.
Bregdeti i thyer, tërheq pa diskutim vëmendjen e bukuroshave, ashtu si shrëmben emocionet e çdo kujt që e viziton për herë të parë. Do t'jem pikërisht këto emocione e këto pamje maqepsëse që do t'vinë të montuara si klipe në natën e madhe të shpalljes së Miss Shqipëria në Kalane Ulqinit në datë 27 qershor. Në komoditetin e autobusëve të Star Tours 2014, të shoqëruara nga Pelikani Security, nën përkujdesjen e stafit të Miss Shqipëria, të veshura nga Kotonela nën fokusin e kamerave dhe aparatit fotografik, bukuroshet kanë shtektuar në Pasha Liman. Ndoshta baza më e famshme e shumë e lakmuar nga superfuqit, të pak të ndërri në fundin e luftës e ftohtë, duke tani si një vend krejt tjetër nga i që bukuroshet kanë para përfituruar. Tashmë ajo është një zonë e hapur për vizitorët. We'll be right back.
Vizita vazhdon në teatrin e Orikut, teatri me shkallaren e kthendur në shkëmb. Skena e thellë dëshmonte që teatri është ndërtuar në periudhën romake dhe është përshtatur edhe për përballjet e gladiatorëve. Kurioze dhe të vëmendshme, bukuroshët e Miss Shqipëria shohin bishkrimet. Ato mësojnë se ky është një nga pjesët e qytetit të lashtë të Orikut, që siç e përmend Cezari, në kohën romake, luajti rolin e një stacioni në rrugën antike të Akrokeraunëve. Bukuria me historinë e lashtë të vendit janë ngushtetuar këtu në teatrin e Orikut, nga i cili miset largohen jo pa ambresa, e duke marrë si kujtim fotografitë bëra me aparatet e tyre celular. Një tjetër surprizë është përgatitur për më të bukurat. Ato nuk mund të largohen nga zona bregdetare pa shijuar një shëtitje me anijen turistike Reçina, pjesë e kompleksit turistik me të njëjtin emër. Pas shfuqizimit të moratoriumit të mjeteve lundruese, ndihet dukshëm rritja e turizmit etar. Është shtuar numri i mjeteve lundruese, mjete të cilat janë në më të shumtën e rasteve në shërbim të pushuesve, duke ofruar mundësinë për të shijuar bukuritë e fshehura të bregdetit. Ania turistike Reçina i është drejtuar nga dishullit të Karaburunit, që mbetet një nga destinacionet turistike më të preferuara, për shkak të bregdetit të pasur me gjire dhe plazhe të mrekullueshëm dhe të pa eksploruar ende. Tashmë, operatorët turistik të kësaj zone ofrojnë udhëtime ditore në mjediset e këtij gatishulli. Këtë udhëtim breslënës, bashkë me konkurentët dhe stafin, ka qenë edhe një nga antarët e jurisë së Miss Shqipëria, Zoti Virgjil Kule, autori librit Gjergj Kastrioti Skënderbeu, kryqëtari i fondit. Është kënaqësi shumë e madhe për mua që marr pjesë si antar jurie në edicionin e vitit 2014 të Miss Shqipëria.
një event i cili për të 16-ën herë resht këtë vit ka demonstruar me gjithë kuptimin e fjalës se ka qenë një histori suksesi. Dhe për ta ilustruar këtë moment të suksesit, mund përmendim faktin që një numër shumë i madh vajzash u paraqiten për këtë edicion dhe autorët, kuratorët e eventit e patën të vështirë që të zgjidhnin një numër të caktuar, 31 prej tyre. Akoma më interesant është fakti që ky event do të mbahet në një kala historike, në kalan e Ulqinit, i cili vërtet ndodhet jashtë kufive të shtetëror të Republikës së Shqipërisë, por ndodhet në një mjedis nacional shqiptar. Ka një simbolik, ka një domethënie, për shkak se Miss Shqipëria nuk paraqet thjesht bukurinë e femrës shqiptare, por mënyra se si është organizuar dhe konceptuar eventi në tërsinë e tij është një simbioz midis bukurisë trupore të vajzave, buzëqeshjeve të tyre të këndshme dhe bukurisë natyrës shqiptare. Ky event, i cili zhvillohet në Kalan e Ulqinit, flet edhe për një bashkëpunim shumë interesant dhe shumë të domosdoshëm rajonal midis vendeve të Ballkanit, si një kusht për të patur një bashkëpunim në një shkallë më të gjerë në shkallë europiane. Miss Shqipëria 2014 le të jetë edhe një promovim i turizmit shqiptar, por edhe i turizmit ballkanik në tërsi. Unë i uroj sukses e këtij eventi, i cili kam bindjen se do të realizohet me sukses edhe herën e 16. Plot entuziazëm me të bukurat e Shqipërisë. Kanë parë vizituar këtë zonë turistike e cila po zhvillohet me shpejtësi dhe që ka tërhequr vëmendjen edhe të shumë turistëve të huaj. Cilat janë bukuroshët pjesëmarrëse në Miss Shqipëria 2014? Ju mund të shihni në prezantimet e tyre individuale duke filluar që sot, e kështu edhe në ditët në vazhdim. Përshëndetje, jam Leila Kraja nga Shkodra. Kam lindër dhe jam rritur në Amerikë, jam pjesë e Miss Shqipërisë, në faqen zyrtare, votoni numër 1. Përshëndetje,
Quhem Kristi Teja. Jam 20 vjeç dhe vi nga qyteti Tiranës. Kam marr pjesë në Miss Shqipëria për një eksperiencë të re. Votoni numrin 2 në faqen zyrtare të Miss Shqipërisë. Jam Fabiana Kogjaj, jam 15 vjeç, vim nga Tirana, lindur në Skrapar. Jam vërtet shumë e lumtur që marr pjesë në Miss Shqipëria 2014. Në faqen zyrtare, votoni numrin 3. Jam Sara Sheu, jam 18 vjeç, vim nga Tirana. Jam shumë e lumtur që marr pjesë në Miss Shqipëria. Në faqen zyrtare, votoni numrin 4. Përshëndetje, jam Anisa Blushi, jam 19 vjeç, vim nga Tirana. Kam marrë pjesë në Miss Shqipëria sepse mendoj se është një mundësi e mirë për të futur më tej në botën e televizionit. Gjithashtu, mendoj se është një eveniment dhe eksperiencë që përsëritet vetëm një herë në jetë. Votoni numrin 5 në faqen zyrtare.